Prej javësh vjet re një stabilitet çmimesh në tregun e frutave perimeve në Durrës, ku prodhimet vendase kanë bërë që çmimet e frutave perimeve të njohin paksa ulje. Largimi masiv i pushuesve vendas dhe të huaj ka bërë të mundur normalizimin e çmimeve. Ato kanë pësuar një rënje të lehtë pas përfundimit të sezonit veror, gjatë të cilit ato u rritën në mënyrë abuzive. Nëse dy javë më parë 1 kg domate tregtoi me 80 lekë të reja, sot ajo gjendet në tregun e fruta perimeve vetëm me 50 lekë të reja. E kështu shumë perime të tjera kanë pësuar ulje. Më lirë se kaj s'ka ku shkon. Po njerëzit se janë pa punë dhe s'kan të blejnë është tjetër anë. Po më lirë se kaj s'ka ku shkon. Është fshatari, është tregtari që e sjell, jam unë që e shes, 50 lekë, kjo që është gjynat, tu është shtrenjtë. Po papunësia ka drejtën. Por klientët dursak nuk ndajnë të njëjtin mendim me tregtarët. Ata përsëri vazhdojnë të mbeten të pakënaqur për çmimet, duke theksuar se xhepat e tyre nuk mund të përballojnë më këto çmime. Sipas qytetarëve, kjo nuk vjen për shkak të tregtarëve, por për shkak të papunësisë. Shumë prej tyre nuk kanë një vend pune e si pasoj kanë shumë pak të ardhur, andaj edhe çmimet u duken të larta e të papërballueshme. Si u duken çmimet këtu në market? Mesatare. Nuk ka, e vërteta është që është pazar, është i mirë, është i mirë, nuk duhet të ankohemi shumë. Për mu e shumë mirë, për mu, për tjerë mund t'i edhe shumë, po. Për mu janë rrugë i qilë e kështë për ditë, ja i mirë 200, i mirë 400. Me gjithë të prodhim, vënda që kemi ne, çmimet janë pak së të larta. Qive të regu plotës, po. Po tash svaret ka që si përballojnë, që unë që mi përballoj se punoj jashtë. Këtu brenda se përballohet kur. Çmimet një çik lart janë si vjet prapë një çik më ndryshë. Vjet më lirishëm.